Ngjarja në Mans të Durrësit ka trezuar komunitetin lokal duke nxjerrë pa edhe të kaluarën kriminale të viktimës Flori Paluçi, 33 vjeç, i cili u përfshi në një përplasje me një 23 vjeçar dhe mikun e tij, ku situata u acarua shpejt dhe u kthye në përdorim të armëve. Sipas hetimeve paraprake, 23 vjeçari kishte kërkuar një ekspres, por kamarieri nuk kishte mundur ta shërbente pasi aparati ishte fikur. Kjo shkaktoi një debatë ashpër me të cilën ndërhyri Paluçi dhe qelloi me armë duke vrarë të riun. Në reagim, miku i viktimës hapi zjarr dhe vrau Paluçin në vend. Raportimet nga Italia zbulojnë se Paluçi ishte i njohur nga autoritetet italiane dhe rezulton në kërkim për një tentativë vrasje të dyfisht. Ngjarja ka ndodhur në 19 qershor përpara një bari në zonën e Vernës, ku 2 persona mbetën plagosur rënd gjatë një shkëmbimi zjarri. Hetimet paraprake sugjerojnë se përplasja lidhej me çështje droge, ndërsa Paluçi u arratis më njëherë pas incidentit dhe qëndroi i fshehur për disa muaj deri pas ngjarjes së Manzës. Policia shqiptare ka nisur hetimet për të identifikuar autorët e tjerë të përplasjes dhe për të përcaktuar rrethanat e konfliktit fatal. Ngjarja nxjerr në pa lidhjen e aktivitetit kriminal të Paluçit në Shqipëri dhe jashtë saj, ndërsa autoritetet vijojnë verifikimin për të zbuluar motivet dhe përkatësitë e mundshme të përfshirjes së personave të tjerë.